frate, o seară digit nu năvată, capșa ce căcată câmbă, adușim scat după lămă. Nesmirite tândă ară, smige sedei cu scafară, ată heră curbă grotă, trupii nu-mi dientă totă. La gorjă unde ti vrima bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Adă ciumă și tapolau, gomarița vien vărdau. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Mirë mbrëma të dashur miq. Nga sot fillojmë një rrugëtim që ne kemi vendosur ose më saktë brenda atij procesi krijues dhe asaj që diskutojmë me njëri tjetrin, na u duk ëmbël ta quanim midis fjalëve album apo edhe po ta quajmë një lloj biografie, po do t'i ngodhe më bukur sikur ne të vinim tek një mozaik u mori në vite. Alpaza. Pra do të bëjmë një kthim mbrapa në këtë gjuhën e sotme që quhet retrospektiv. Dhe realisht nuk jam pak 10 vjet. Kujtojmë momentet e para të fillimit, vështirësit, sepse nuk diskutohet që çdo fillim kërkon një investim e impenjim të madh, njerëzor, artistik, dhe patjetër e shoqëruar edhe me pjesën emocionale të asaj pasigurisë se si do jetë. Kështu që për ditës së parë Alpazar e mori në një mënyrë atë okay në publiku dhe të telespektatorit. Në konceptin e parë ishte e ndërtuar midis një ndërthurjeje të show-t kabaretit, pra të humorit, asaj që quajmë estrada, por njëkohësisht edhe me këtë projekti që sot është e kanalizuar te Fake Off, këndështrimi i përtypjes ose i marrjes me lajmin ndryshe apo me gjithçka që ndodhte gjatë ditës, duke marrë, duke bluetur si puna e një kuzhine, pasi i merr gjërat, fillon dhe i përgatit, por që brenda ditës, pra me gjithë dukurit që ndodhin politike, ekonomike, sociale, gjithçka, qoftë edhe nga bota e asaj që quhet ndryshe showbizit, duke marrë, duke përpunuar. Pra një kombinim i tillë, ndoshta duke si një handikapizëm artistik, por kështu nisi. Tani balanca ishte 60-40%, gjithmonë në kohë me ardhin e aktorëve të rinj, merrte një këndvështrim ndryshe, pra merrte më tepër përparësi loja e aktorëve, atë që ne e quajmë skeçi, apo parodia, apo kupleti, apo monologu, dialogjet, Shqipëria reale në trajtën satirike komike në saj. Sa i takon këngës së parë që hapte shown, me të vërtetë ka qenë shumë simpatike dhe një mesazh te publiku, Shqipëria ka qenë, Shqipëria kështu ka qenë, është dhe do të jetë. Por po aq e bukur ishte edhe një motiv që më ka pëlqyer dhe gjithmonë duke qenë proces ne e kemi ndruar. Erdhi e shtuna, ditë e prisnin Alpazarin bashkë ta nisin. Dhe mendova që sot në këtë mbrëmje le të shfrytëzojmë një hapje. Në vite, mos gabojmë, duhet ta kemi filluar nga viti 2015, duke. Po 2015. Atëherë regjia patjetër që do më ndihmoj dhe le të ndjekim hapjen e Alpazarit me këtë motiv. Erdhi shtuna, ditë e pristin, Alpazarit bashkë ta nisin, jeta pun pagova pun, zyrat e punës më televizin, e ku po shkon, e kesh për të qarën, për ku jem nisur, shkoj në Alpazarë, Alpazarë,
deputetit më të miri, njeri thosht një jam dryshimi, si t'i prapë se që pori liti, e ku po shko, në që shkër të qarët, për ku një në bizu, shkoj në akë pazarët, e për të gjithë e mi këtu, të qëshime bëjmë shaka, leta mari me pëncjetës, Brenda këndvështrimit të realitetit, ne ndërtojmë dhe përcaktojmë ato që ndryshe i quajmë nukle artistike. Një nga ato që më ka tërhequr vëmendjen dhe ishte me të vërtetë interesante, ka qenë Perfekti, kisha dëshirë ta quaja. Jo Perfekti, po Perfekti. Sepse në përgjithësi punët këta që kanë politikë ushtrojnë pushtet, i quajnë në perfekcion. Dhe brenda këtij konfigurimi, brenda këtij epiteti Perfekt, vendosa që të sillnin gjithë ngjyrimin e një marrëdhënies së bashkisë, kryetarit të bashkisë me realitetin. Pra, ne nuk kishim mundësi që të imitonim një kryetar bashkie dhe i vendosim një epitet Perfekti. Dhe në këtë rast, duke sjell në një farë mënyrë të gjitha ato shqetësimet, sepse në fundit humori duhet kuptuar, nuk është si pjesë edukimit real të qytetarëve, por përsjell mesazhe nëpërmjet të qeshurës. Pra, jo e qeshur për të qeshur. Këtë gjë qoftë edhe në mënyrë të papërkryer, por Al Pazar ka arritur të realizojë dhe brenda asaj tingëllimës dhe qëllimit që kemi ne për të qëndruar brenda humorit të familjes. Dhe në këtë rast, nga gjitha pyetjet që më kanë ardhur dhe duke menduar që puna të rrëmben dhe nuk e kohë të kthesh përgjigje, njerëzve se shumë aktorë që do shikoni gjatë kësaj mbrëmje nuk janë. Nuk janë sepse e kam thënë dhe e them gjithmonë që Al Pazar është konceptuar si puna një lokomotive me vagona mbrapa. Ka stacione që një vagon ndalon, shikon punën e vet, vjen një vagon i ri. Pra gjithmonë është një tren në lëvizje. Por nuk është e thënë që ata që janë larguar janë brenda atij këndvështrimit që tokë harrume, që thon Tironsit. Për Al Pazar, jo, absolutisht. Unë kam shprehur dhe shpreh sërish minjojen maksimale për këdo që ka ardhur në Al Pazar, ka dhënë diçka nga vetja dhe ka marrë shumë nga Al Pazar. Dhe këtë e them me përgjegjësi profesionale. Kushdo që ka ardhur ka marrë më tepër se sa ka dhënë në Al Pazar. Në këtë rast le të ndjekim numrin Perfekti. Një kështu në për në mëna, me rështje për jo. E mëna është mësu dhe melë këtë popullë mëna. Vithë kënina, vithë anina, mas paguj dritat, mas paguj ujtin, mas paguj taksat. Ska mëna shtina mëna, këpëta tje për jo. Sa të kene nëtë madhmin e ti, e të vinë Roma i parë. Si që ka thonë nëtë madhmin e ti, Edvin Roma i parë, këj popull do, da jak, gjoba e në burkë vëllëhi. Si me pra mo, e, a e ke pa popullin ti si u ka vrim prege, na i ka mësh. E pëshu! Shnet! Falim nërit. Vëllëhi pra mënë, unë sem se halas ka pa gjo kjo popull. Pritë se ku da hinër në shtina. Pritë se kam për të na njoftë mirë, mono. Një kështu pra.
Maje! Maje me derë! Ikë në shtinë e së qafën. Shifë furën të atër. Pa, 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 pa. Në shto mënë. A mënë më jau. Pa ku më në gjithë. Ke me gëmo që po, ho, ho, ho. Si kur t'ja gjithë kandilit. Zoti prefekt, prefekt. Kërkanizuaj atë jo është. Ashtu, e? A ta fus? Kujti su perfektim. Më rresht të për. Perfekt, më, je perfekt. Po pra bon. Perfekt të thosh, bro. Pra. A ta fus atë zojen, ta fus? Si, këtë fus është më. Që do me fut ti, më jahu? Që do me fut? Zojen, zojen, ta fus? Më është mëth. Më është mëth. Fute pra bon. Këpet, letëm. O zoj, ojte, o zoj. Kadal, o zoje, kadal, mi zoje, kadal, o zoje, kadal, kadal, e bi, pa kadal e për mor në shtina. Lutim e sot i prefekt që kam halë, se jemi të baru farin e pëti mor e armat, lutim. Pa prejte për mor drejti në shtina, kadal i her për të sona, kadal e për mor se në bërne pisë të mor drejti kaptinën të atër. Për që e mësut i mua me dërvër, dërvër. Për fërë për mund që halë i këti, ha. Ma ka fut brenda! Që e të këmë fut brenda? Dikun, kë! Që është këtë dikumi? Buri pra! Që e ka emën këmi? E ka emën Hajdar! Po me për këdheli... Me për këdheli e zërasim diku. A ma në zëti prefekt, a ma të këmë... Kadal, kadal e për amon në shtimë. Vimore se e futë të kote pëqaf qaf për zëti s'ka fajere. Në gjë këto, emnin e paska simpatikaj. Ha, gjënof mu qa. Për duhet këtë buri gjë sen, këj hajdari se këtë se kanë futë mëna. Qaf qaf për zëti në asje gjë, qaf qaf për zëti, ishim të dy duke shqit brek. Sa mora brekët të qita kështu? Ku ma prediku këte? Uli brekët sa vuzerë dhe ta ti morja? Kadal. Qa të bëjshë a zoti prefekt? Qa të bëjshë? A ti bëjshë a likë brekët lartë, a ti që ullë që a brekët poshtë? Dila, ku një të futa ta? Sa ndalë sa? Ju ka për pa ku po ta ti morë, tha. Një ta marë dikun e një ta fut në burë. Qaf qaf për zotin, ja, kjo është mua beti. Nuk ka fajrë, qaf qaf për zotin. Ka dalë për të sonë, ka dalë, bizoj, ka dalë. Nuk mund të rejsh dhëtë pa prekti. Pa shumë mirë për moja kanë bo që kanë fut mëna. Se thashun, duhet të këtë bërë në gjësënën që kanë fut mëna. Se nuk të fut këtë, letë marë një e ti, e di Roma këtë. Mëreshe bëjo, nuk të fut këtë mulkë. Qarta po jo? Po qaf qaf për zotin e asjerin e brek për shisim! Më falë, nëmër 6 a kishit jo? Pa shi, unë me numra si ti e zotin prefekt, po ta mas votra jo të me përkë! Ka dalë e zekë, ka dalë! Pritë të qake! Ba ka dalë, ose, ka dalë më jo, ka dalë! Mere për pra mo ka dalë! Pita me së motra. Ma lepra më në shtime. Pas të bëjë gjare drejtë shpër kësë ku se ka burit e shpijo. Gjej pra ona shpëtsona. Një, dy, tre. Një shumë. Tre plëve këtë ja potra. Da 500 lek të vjetra i shesi, bo zëti prefekt. E, 500 lek të vjetra, ha? Qaf qaf për zotin a 500 lekëre për zotin, kote mordatët shkretin. Për 500 lek të qelbura e të mari trasi brenda, pas është para së është gjudo një herotin. Shë, 500 lek qëllë të sot, 500 lek qëllë të nesër. Nuk janë qëllë të ata misoje, mo. Merë vështë, pa ne ka shkua e ka shtetit, atë ku zba, mo. Këtë sere, nga brekte diku t'i vajtë arë ka shtetit e, këtë ja këtë ashtë. A, ma në zotë i prefekt, vje dore në zemë. Pa hike për amon e shtina. Ramila sere. Barama! Të shpërlaft mërtja! Barama! Pa hitë pra më obë hëne! A more vështë?
Të hike pra më të morë drejgjë kaptinë se kishë në pritje popli. Që që zoje, sa të bukur e paske këtë fustanë? E bukra dheu, të ktheu i qikë mafsh, të ktheu. Birë, sa e bukur që ka ba. A barama, si sa bukur që ka dhe shbarama. Gëbli mutru. A, sa bukur, shumë bukur. Të hike pra më. A, pëlqek e fartë. A, manë, zoti prefek, ma dzirë dikur, a, manë, të lutëm, zoti prefek, botë e manë. Ma spek me dorë, për hike pra mo të shtine, me rështi se kina prit e popli, për hike të shpëllaf të mokë të shpëllaf, hike pra mo! Qke mërdaf, qke? E, u i thot dërë ti me? Ma pa më thot dërë? Pa ti kujti fletë këshu ti? Ashtu, a? A kujti fletë këshu para rabëve ti? A, i moral! Në shu moral këtë? Hë, la pazoni mëllëmi? La pazoni, a? A, mërë, zëti prefek, të lukë! Qep këtë fustonin, qep shi? A do të heq të ajot votra jo të ta shi? Heke! E heq votra jo të ta shi? Mësh! Heke! Mësh! Behode! Mësh, behode! Heke në vend se ta qit baromi. Kur? Ta shi ta qit. Mësh se pra më të morë drejki kapinin jo këtu në zyrë. Hajë me shtë me ja. O zëti prefik, veri këto ti ka dhe votra jo ti buj halal, ti haq me zibër të mirë. Shire në tëmë. Meri këto zë... Shike drejkësit nuk mërë unë ashtu, hajë me shtë me ja. Nuk mërë mëna unë, nuk me mërë pare poplit. Kuptan tja për ja. E shiko këtu. Shikur e vetën ti me ta kap, tu mërë pare poplit unë, e kap e fusë, mërë në burë, mërë dhe shtë për ja. Një të super mua. Që që kur në rësho dhe këshuti me? E? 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 A mërë dhe shtë. O zëti prefik. Të lutim, e meri e në vazirë dikura, të lutim. Një gjë këto, një gjë më këto. Mërë ato si që ke e aty, në? E do t'je apish monit. Se ka 5-6 me t'kallamoj shkret. Ty shmika. Që ka monit? Nëse mona monin a që i forë, se një li monit t'u atë, u morë parë. Mje, se përshkoj ti morë ato këmoten, ato ta vëllinat më 6.000 euro që bërë. Apo vjene ti me buma me të reguat e venin, ku ke ble fustonin. Mje, më trajtë, falim diri të zoti përte, falim diri. Mje, më trajtë, rëpë. Mërë drejki kapinë. Tapër balon, tapë e du kapene, tapë e tata për ti t'gjene. E o tata amon një 5 euro, ha? Hite pra për të shtina, mësë më qaj kapinën, mërë vë shtina për jo. Hite pra mon të shtina. O, shita, hite pra mon. Shqy që tata, jo më shila mërë, jo shiti. Ose, të dy i kapinë keni, atu i keni mene të paret. Pra hecë kapëtin dërse, merë për ditë pak shi ishë tina, e di, unë pëhom një 5 euro. Pa hike pra të monë është tina, mërvesht, ja pas mërvesht. Hike pra mos e kina pritje popli. Po pra, kopëtan ti, pa hike pra në shkollë, mos e të fdove shkollë në mëslim shyri, të morë drejki kapëtinën tatë. Shyqë, tate, se na fulliqe, po mëslim shyri nuk o shkollë, ma unë jam kësa mi frashi. Shi, po shka fillu sa mi u shkollën, kështë? Shyqë, tate, mos i bo! Hecër ti mje 5 euro e ti ki una. Pa hike pra mo të shtina, merë veshta pas... Pa hecër pra mo... Pa hike pra mo, kële moj portre, hike pra mo! Ashtu, a? Të mor drejki ka pinën të atë të... O barom, more barom, i vjetë paret pa kupon, o hajdut, o re hajdut, shiti paret ku i fut! Pa morim vesh! E me di shak se kom për ta mësu, përmeq. Ashtu, a? Pa, pa. Mirë tate. Hik të shtina, mështë e qaj kapitina. Mësoje në këtë tjetërë. Hik pra, ma. Sa liberisha! Mëllo! Sa liberisha! Mëllo! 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 Që e bërë këtu mërë? Që e bërë këtu mërë? Që e bërë këtu mërë? E ose për mëllu kapitina. E zoti përpët! E qeta? Një tjeta. Si e zëtë një ajurë? Falem njerit mirë. Marë të Allah, o fakt, marë kështu. Nuk ke frekë se dëftafesh, ja. Na shi, sa ta bërthej, ta zbërthej, për dresa... Jetu aske zvira perfektit. Për dra? Ma serios, jetu aske zvira perfektit për tëna. Natyrisht, për serios jam... Qa të shqetë sa në kuptana pa jo? U ma mësalli polici këtu shpesë dhe vemi të prefekti, tha.
A si qëndra punën, që? Me kapi duke bërë shurën poshturës. A mirë ma, nuk t'ishe vend tjetër t'i ku me e bëhatë? E kanë bërë dhe mbra papimve aty të parkur i nja, aty. Me përqenë shumë, të treja ura t'i kam ndruar aty. Se me qepen kamerat në mbrapa dhe undroj vendin se duan planet të ndryshme. E E banë gjithmonë aty. Ashtu, e? A merë gjobën, e pagun gjobën për para, ma me i banë shurën. E paguaj gjobën. Ashtu, e? E paguaj. Po, po. Da me thanë është një regullë të... Po, si. Po, nuk paguaj unë. Po? Unë që da marrë shveshti që kur ka dalë që urdhri për mos bërë shurën po ashturën sa për baba peve, me thonë fëmi se i ka fëmi në Kanada, në Amerikë, i kam lartë. Me thonë në baba të të shumë në televizor, bëj shurën. Da me thonë... Fëmijët më kanë parë, janë çmallur. Më kanë zënë belaje me plakën. Pse s'të marrin kamera të ballë për ballë? Dëmëson ti bokë pare të kalamojnëve shurbës. Po malli qa nuk bënë ati, zoti prefekt, se ti i rinë në këtë punë, kuptona, po jo. Po dëmëson... Të pashë i re biciklet, me biciklet Tiranës, halat të kesh, në përqenë. Ja kështu. Do me thonë që ke problemin sepse kamerat të marrin gjithmonë profil. Në profil ose mbrapa? Në balor. E marrë vesht. Do me thonë... Të më falisht vetë një minutë. Po ke në një kamerë të abanim gjërimi këtu, gati jam. Pa mirë me. Nuk ke mundësi ti me i thonë e kameramoni me e marrë balë për bandë? Pa pëse nuk se jelët ka kamera kërë? A, është. Në gjëpë të zëtë njëjë. Urdhëra. Që sot e tutje... Kamerën do të kesh balore. Balore? Që të të shofi plaka në dritë synit. Faleminderit! Faleminderit! Jala, jala! Aeroplani po zbrete, eh? Po presë nuse në Italia. Eshtë martuar djali me talane, me... E, të vi këtu, të ri me meme një 3-4 muaj marrë dhe shunë e shkreta, po nuk e njo se e ka emin Cara. Edhe kam shkot të tabelo në kësu të piktori, që të mos nga trojt ajo. Na shi zbriti aeroplani, e? Duhet të vi në shkreta. Ja, la. Ja, la, e zezo. E zezo. Ua, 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 ua! Faleminderit. Jalla, para ardhjit e gjove! Ua, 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 ua! Qëber që shu, qëber! Jalla! U qa surprize, me qa surprize! U prisë janë uzet, jo dhe ardhjit i prejë i vërtet, more. Po nga vjen kështu të bëftë me ma? A ne njerë pritë, i e shumë mirë, mba e shumë në formë, si gotë se redu kështë. E ma, e ta një, e... A ne? E, po që ati beshë, duhet t'jesh artist që të një është bukurin e tjetërës. Ja, urdhëro, ka lezet. Ku ishe të bëftë me ma? Unë isha në Itali, isha në Verona. Në Verona. Tek Romeo dhe Julieta. Po mirishin, mirik ishin fëmit. Ata kanë vdekur, anë. Pa? Kanë vdekur, nuk kanë vdekur. Tiroj fëmijë, di jo, nuk i njoh, po. I ke njësë e tu, qaj i ke? Jo, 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 një histori dashurie mos u shqetëso. Ashtu, e, ishti ki treni. Jo, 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 një... Ma, Qina. Jo, jo. Mos janë bytu në lumë, bo, jo, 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 një vetë elmi. Vetë elmi. Ti që po bërnë këtu? Unë këtu po presë nusën e djalit, Carën. Kara nuse vjen a Italia, mos marrë vesh as Itali, do të ndihmoj ti që të vija jo. Pa tjetër të ndihmoj unë, a ne, si mos të ndihmoj unë ti. O, mama! O, kara mia, mama! Kara mia, mama! Dammi un bagino! O, kara mia, mama! Ma che bella che sei! Ciao, come stai? Ciao, molto bene. Mama albanese gentile, madonna mia. Qa sot qëmë me lafe trupi pas ka zbritu në aeroplani qo? Jo, jo, jo. Kara mama do të thot e dashur mama. Ke bella ke stela mia mama, ke kara, karina mia. O, kara nuse.
A të dofta mama të me fjallë. Grazie, mama, grazie, grazie. Ja ta pysim pak si vajti uthtimi, se të djetë lodhur. Pjote. Come è andato il viaggio? Ah, troppo turbulenza e tante curve, lo sai, sono stancata, sono stancata. È normale. Mamma, no, però, vede ti meresh me curva, ma. Jo. Eh? Jo. Po që? Po flistim sepse kishe shumë turbulenza, po dridhe e avioni dhe shumë kur, do me thënë kthesa. Sepse kthesave italisht i thonë... Kishe shumë kurva në kthesa. A kara mia mama. I thua tani të reatojt në shtëpisa të më lojisim i bashkë. He, mere dhe këtë, ke emrin tënë këtu. A shu të bëftë mama? Oh, grazie, mama, grazie. Thoj të vejë në shtëpi të lojt, reatojt edhe. U e ndare? Sì, voglio, ma tu chi sei tu? Ah, un cusiam. Sono amore di Anè. Ah! Ciao! Mamma, ciao! Ciao, ciao, ciao! Ma più di cusiam. Thash që dua shumë Anën. Po! Mamma, ciao! Ci vediamo dopo, amore, dammi un bacino. Oh. Ja, mirë se ndihma dhe unë. Ciao, grazie. Ciao. Ciao, mamma. Ciao, tu bëftë me ma, ciao. Ota misu. Tu bëftë me ma, tu bëftë. Oh, che bella casa. Ciao, do me ciao i mua. Ka liqime të bëftë me ma, po ti mirë aty të klani mirë. Mirë shumë. A që një zokopisur dhe ti mirë ato femrat, a që i vërvita ato ti, o zagor. A që një ti pja, a që rabo. A pa, që një, gjani vetje. Po të plasit ty, mosh muje, një luguje, kalon tutje. Po ke marë atë tanën aty, nuk e marë njërë anën atje. Të vi unë atje. A ne pse, qërë ditë bështi? Sepse ajo ditë përcej, ditë këndoj. Qas duha? Po këshu për mëllo? No! Ua, fote! O si! Me mua bërë spektakl! E di që bërë spektakl! Bërë spektakl me mua! Po duhet të vish për hajde! Po ja këshu se mos më keftor ti mua atje dhe nuk e dhaun. Më falë. Ja të provojmë. Bendi, ju lutem, të provojmë anen, po, një valz duam. Valzin e Titanikun me përqenë shumë. Valzin e Titanikun? Ajo që është aji Dika Proli, me atë, atë femën, ajo që këshu. Jalla, biro, sa ko kisha pa më bështetur pas një mashkulli. A ne? Ndrojmë pozicion. Një vals. Ma e pëdore. Këtë. Asë më kujtove vitet e shkuara, ja Allah. A man të marrin si... Era burë. Ja Allah, birë rësh. Rësh që më herë, ardi që bërë... Ku më dole, surprizë. Ja Allah, merdi dhe jo kara, edhe jemi në shi. Gjdo dhe shirë të kesh, a ne... Po një këngë, nuk në këndoj një këngë, më djallë. Në këndoj një këngë këtu. Unë kërë vi këtu, duat këndoj me një. Da shok ti ma. Pa tjetër, nuk e ndroj. Kemi këtu në Alpazar një këtu mrapa. Kur do që vjen këndonë, oj, djela i këndonë, nuk shtyët Alpazari. O, nuk e di kusë shky. Djali dritës është agronin. A të duat djali dritës. A i, o, gado! Agronin du, agronin, agronin. A gjemi qupa! Agronin. Agron lakaj me mua. Agron lakaj. Do këndojmë së bashku. Thank you.
do jem largu në toki tretur si të tjerët, në kafene në preferua nuk do më shohin kamarjet. E në për rrugët ku kam e cu s'do ndihet kolla i me tha, bivarin tim do i heshtu një qipari si murgin gra. O kur të jesh mërzitur shumë në raftë librave kërko, atje i shehur do t'je mon në ndonja fjara, ndonja shkroj, mjafton që librin bak të heqësh dhe unë do spres do fi pas teje. Ty si dikur me mal do të qeshësh si një blerim pas një rëkeje, dhe unë do spres do vi pas teje, do vi. Në toki tretu si të tje, në kafene e preferua nuk do më shohi kamarje. Dhe në për rrugët ku kam e që son djetë kolla i me that, mbi varin tim do i heshtu një qiparic si murgin grat. Jesh mërzitur shumë në raftë librave kërko, atje i fshehur do t'je mon në ndonjë fjara, ndonjë shkroj, mjafton që librin pak të heqësh dhe unë do spres do fi pas teje. I si dikur me mal do t'qeshësh si një bleri pas një rëkeje, dhe unë do spres do vi pas teje, do vi. O kur të jesh mërzitur shumë në raftë librave kërko, a të im shehur do t'je pun në ndonjë fjallë, a ndonjë shkroj, libri pak të hejë dhe unë do zbres do vi pas teje. Si një kur me mal do qeshë si një bleri pas një rëkeje, dhe unë do zbres do vi pas teje. Të dashur miq, absolutisht që është një kënaqësi e madhe për çdo artist që është mysafir i Al Pazar. Është një nga miqtë e mi më të mirë dhe më të shtrenjt, Ardi Gjebrea. Faleminderit, Ardi. Unë të falenderoj dhe për para se ti iki, më lejo, mund të përqafoj dikë? Pa tjetër të përqafosh. Bashkëshorten të ndë. Faleminderit. Qenë një motiv shumë i bukur që po thuaj se kërcej në çdo dasëm. Tara ta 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 pinguini, pa kërcimi pinguinit, u kthye në virale, e thonë në të gjunë sot. Menduam se i shkon të jashtë zakonisht nuk leston artistike, alo policia. Tani, policia është pjesë reale e realitetit tonë, e jetës tonë, dhe çdo kush në një mënyrë apo në një tjetër ka punë, ka lidhje me policinë, jo më,
që janë njerëzit për ligje dhe për zdreti për ruajtjen e sigurisë, qetësisë dhe të rendit publik. Alo, policia, në Arpazar më ka përqyer ndoshta më shumë se sa tani, tërë të vërtetën, dhe për qenë të amam i sinqertë, se për t'i bërë ojna dhe për t'a mburur, mund të kemë gjithë fuqinë edhe motivin e brendshëm. Por, le ta shijojmë të alo policia. Brapsh! Put! Oma, e ka radhën të e? Të kërtë! Ome! O, i gjela? E ku më radhën në? Ska fatun? Qa për të e? Qa për të e? Shkeni tur shkeni, anarshistë. Shokuleme të tërhejsh veshën. Qartë? Dakord. Ta i pa të këtu? Qa është që loj? Qa ku atë dhe? Kjo është loj me preftë. Gjo këtu. Mos më përmend mu këtu preftë e o qalarë mure veshë për jo. Sirdon. Qështë kjo është që loj e? Po e dhe! Që? Njerë të provëc, gjithjetë të ta kërkoc. Që më fërë? Që? Që më fërë? Pa e si duhet e? Ja ta më sa njën. Dare. Kape. He. Këshu. Aja, këshu. Këshu po. Hive. Batalioni! Brit! Batalioni! O të dheva, të më dheva, batalioni, batalioni. Ku më na u gjithë kjo? Shokua dhe! Qërdonë? Qa betë këtu? I që ja porinim. Pushim, e? Sa është të pushonim pak pas një pushimi të gjatë dhe të lodhëshëm. Ashtu? Qërdonë? Shoku Leme? Ska! Me mua ska! Të ta them! Se me theshte gjithmon qish nja mua. Hëleme, hëleme! I thënja unë, ku ka zes është për gje? Pik! Pra ndaj të ta them. Është shoku Karamen, ne pëlloni petash dhe pik! Ska! Ashtu? Nuk di të gënjejun, se nuk du as të gënjej orë se me mësojët goja edhe nesër pas nesër i gënjej dhe purin tim të tashur. Pare! Nësër dej i them, jo s'jam atyje, jo ka trafike, jo po jam ja shtetite, s'ka, e i duhet ta kuptoj që s'jam kurev. Bravo, shakullene, po e gjete e burin? Jo, ma vrja unë, jo, zdo, nuk do, edhe kurev të me thështë të të duronja, vetëm të kisha të qikë burë. Se ka? O, shokuleme, mos u mërzite, zbjeru feja në ale. Shokuade, kurdo, qa ishte kjo që the? Kote isha për ndruhar mua betine, sorry. Shok, mlidhëni, ullu në përvënde. Apo, si ullu. Kështë. Taip, ti mos ullë. Dë shkosh, të në marrësh për të ngënë se vdicën, me ka vajtur. O, Shabire, bërë, anë se maruam. Të marrësh për mua dy sanduit shati. Sërtno. Edhe një pepsi të madhe. Sërtno. Shumë mirë. Qa tepsi e? Pepsi, pepsi. Aha, pepsi, po, po. Kjo, ndërsa mua të marrësh një bjurek me gjizë. Dakorte? Sërtno. Ashtë. Po të marrësh edhe një bjurek me spinaqë. Sërtno. Një bjurek me presh me domate. Një bjurek me mish, e ke parasyshti mish të grirë. Sërdo. Edhe një bjurek me presh. Sërdo. Jo, sa për sikuri, sa për sikuri, se në base edhe nuk arrim të ngopimi, do me thënë. Me përde një katërstinën të Vivaldit. Sërdo. Dakorte? Sërdo. Edhe dhe me sili ca ujë se është me djetë. Jere, din këti. Që? Mua me mërë katër suflache, edhe në cikë bukë. Qare, katër.
Po shaku ku mandat? Urdhëra. Po unë qështë dhe marrë për të hangër? Merë qatë e duash. Syrno. Jo. Merë dy... Merë dy shuflaqe dhe katër byrek për vetë. Syrno. Ik, më vrë. Ik, o të qenë, ik. Ma, qatë kënd jale. Qatë kënd jale mirë shumë. Qatë kënd jale. E pa për tua. Shumë i mirë. Zoti Polic, për shëndetje. Për shëndetje. Për shëndetje. Qa këtje? Pse përdridhe është ashtu si fseshë me korendë? Ta, shikoj për kujtë, më falë. Më falë që të ka për të shqesore. Shokuadze! Shokuadze! Qa ka? Mos e prekë. Nuk la lejot në meshkujet kontrollojnë femrat. Ullu, ullu, e kër shokuleme. Me pa tjetër! Grito. Ue, që zonja ka pistolet do komandat! Qa në fosë? Më falni, zoti komandant, më falni, po, unë jam djallë, jam mashku, unë. Që dhe foshe? Po. Mashku, me atë zë? Pa, fori dhe gjerë. U dhe? Shakuadve, nuk të lejoj. Ky është diskriminim. Shurdonë. Ajde një këtej zonjë, kalënë. Po, vashënim. Me qare? Silo laps. Në shqeni silo laps i dhe. Baj mënd. Baj mënd. Baj mënd. Baj mënd. Në rekull, po. Atere. Në mënd. Qfar profesion një keni ju? Stilist. Stilist. E man mënd? Stilist. Një në mënd. Me qa filon që? Me të. A, me të, po. Stilist. Me të. Po, si të quajnë? Ludovico. Me kë, jo me që. Shkruaj. Ludovic me kë, jo me pë. Shka me qa shkuaj, të mbaj mënë. Të mbaj mënë. He? Të mbaj mënë, që shka me qa shkuaj. Ludovic me... Zoti Polic, jo me pë, me që. Ludovic me pë dhe me që. Dhe kjo, mbaj mënë, Ludovice. Ha, Ludovice. Ludovice, në regull? Në regull. Ba, atëre, thuaj, si e ke problemi, si e ke halin? Kërkon di mëntuaj, se më kërsonon ishi dashu, uj. E kërsonon dashnori, a thot. Gjinar. E kësënë të ashtërja? Pa ty e, të kam farë duar dhe... Kape ive, ive nga kati pesht! Ive! Shokuadze! Ive! Si të edhin nga kati pesht? Nga i gjashti! Sa ka që shpallati, se më qpende? O, shokuadze! A mërvesh apo jo? He! Po mirë, si ka ndodhur në fakt? Ja, se mund si ka ndodhur. Po? Ne? Qetë so, mërë qetë, mërë qetë. Po, ba qetë thonë ju, po, kamalu. Ne kishim 3 vjetë të dashuua. Ta? Shkonim shumë mirë, zoti Polic. Ta? Shumë mirë shkonim. Ju dhash... Kishit në ardhënje. Po, pa, ju dhash me shpirt e me zemër. Ju dhe ti? Po. Dereza, një dit e pashën që filloj të sile shumë që ditëshëm. Me ty? Po, pa, diçka fshihte. Ta? Po, fshihte diçka. Dereza, një dit e kapa me një vajzë. E ka kapur me një vajzë. Po. E fala. E fala. Pa dje, e ka pa prap me të njëjtën vajzë. E ka kapu prap dy herë me të njëjtën vajzë. Endava! Endave? Po, tani më kërcënon ai mua. Të kërcënon? Më ndimoni. Do me sënë që ka në zbiqe. Qupë, qupë, dashurojnë, qupë, qupë. Jo, zoti Polic, është djallë, është ishi dashurim. Qëni, ma thëj dhe njerë, ti jo të tashurar në një djallë? Po përse mi qëva të keshë e ka? O, baba! Të me thëjnë që e ka pederashtë. Shokua dhe! Shurdojnë. Êshtë diskriminim. Zonja është homoseksual. Ose në gjuni thënë, Gaju. Gardanin. Gardanin. Gardanin i thot. Si të kërcenon, qa të thot? Asim kërcenon, po jo do të të përdhunoje. Do të të shqyjeje. Do të të shqyjej, më thot. Do lapin. Shokua dhe. Përdo. Po qa është kjo tani? Po qa të se mura? Po të lutem. Dakorte. Po të lutem.
Mirë, do na falësh 2 minuta, të bëjmë çik mbledhje. Vetëm azitni. Të lutem. Ha, çfarë do bëjmë me këtë? Çfarë do bëjmë me bysnë e këtine? Me këtë bysnë të mëre. Ha. Si ta ruajmë? Çfarë ta ruajmë? Po që e ruajmë bysnë si dorim ne. Çfarë do thotë? Ta çojmë ne te kriministri atje. Ta ngohet atje. Ta çojmë te kriministri. E çojmë. O zonjë, dëgjo. Ludovico me kë? Ludovike. Po. Dëgjo. Udo. Ti ke shumë të drejtë. Tani problemi gjithë është që do vesh të takosh direkt kryeministrin. Ta shohësh. Edi Rama, do thosh më dërgoj Kalamani atje. Dakord. Kupton? Dakord. Edhe ne na kenë mbrapa. Dakord. Na kupton? Kupton. Ik. Po si ti iki? Ike mos shaj bythik. Ik, mos qaj bëth, ik, ik. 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 O, zote, këmë. Ik. Ik. Qa bëte, qa bëte. O, dje gjenër... O, ti katëror, he! Shkimi! Po, qa shkimi, shkimi nga nga griu, uria. O, rejemi. He. Ku i ke ushtime ti? Po, e shaku komandat. Po. Kur hi ka unë, ju kishit haru me në thonë zekt. He! Qfar nuri, nuri të karon ty? Nuri të karon ty për atë punë? Jo, ty të karon. Ata shi. Kushe, disa njërës ke kapur këtë verë. Mam lanë dhe ata shë kisha. Jemi prap beqare. Shkur dy beqare. Jemi motra dy. Dhe morëm vesh. Ti po qanë se e beqaremi? Jo, mhatë. Mos ta gjojnë më të lavë, dakor? Kam dhënë takim me parukjerin tim, se mërë! Vërtet, pastaj do hamë! Jo! Jo, do i lyem, do eqim vetullu, ata marri vesh gjithë bota që ne jemi prapë në treg! Tre beqare i merë përsi për kjo parukjeri jotë? Se? Se kam dhënë takim dhe me një shoshe tjetër. Po, po! Vërtet? Që të lavë? O du i tato fiku a juve, o ju e që keni nga që e lyve zema. O zema, po të nujt pas kanë pësible të kanë shakull mi zema. E të mesh me zema. Si e ti këto? Prezentojemi një këtu. Duhet për dret nga Olimpi Modus për juve këtu që du bëjmë me të esha. Ludovico zema. Kujde zema me kë? Ludovico. Makina, makina. Ludovico, Ludovico, jo. Ludovico zema. E zeza. Boba, po të zeza pis do t'i bëm të flokë, se shikosi i kejti, e t'mesh me zema. Nise, o t'u loni një të dyja, që shikojnë këtu, o t'u loni të dyja. Po, shpirta. O, e t'mesh me, pushotin, pushotin tja, e t'mesh me zema. Ku shkon me gjitha të trapëtimi, e zeza. Po t'i e beq, pa ndaj beqare ti, një beqare me trapin naj, e zema. Dhe që këm piti, zema, ka po nuk kejti me do asfare ti, t'i t'a da. Po si pra, Ludovico, shiko se nuk të paguaj 100 euro boja unë që të më shashë, dakord? Me se komplimenta pra, ina je yll, ina je starje, më e bukur janë bot, gjithë desin për steje. Në fanë kontë të pyesë, mos këndo një qofta. E të mesh me qofte, thot kjo, o zot, ku t'ja je pëfatin, po t'kisha unë fatin tua e disha do e bëjami. Po ujnë e zidojnë zijami, po ju do një qofte. O pra, ta shi, një qana këshilon të bëjmë, se ti me vesh ka të punë. Qaj këshilon të E di kush është sekreti? Edhe ju këshiloj të bëni fejmë a mizojsh të Ludovikos. Po pëse mi fejmë i thua kësajtimi? Po këtë kërën qofte mi qa fejmë është ka? Nejse zema, sekreti është feminilitet e zema. La feminilita, se shë la fëmë, ku më të t'apel, zhë më apel gjithë të del, të rrush dhe me. Pra sekreti është, të duke mi mbëtëresha sa brënë shmi një, që të duke mi mbëtëresha se jashtë mi zema. Po kjo sekreti nga blanda jashtë, blanda jashtë, blanda jashtë. O, sa po më bëlqenë. O, zema, dhe të bëjmë pjëtje ty? A më s'kendo një mobileria aty afë shpisti, zema? Po, kam një gjitur ma të zgarën originale kërnackash. E, pra, ty të zduk të aji atë kanë regullu aty, zema, shko sa shumë. Bajmë, bajmë, bajmë fjallën aty ku e ke. Alo, hëmi?
më plak, se nuk jam të gjithë më plak. Tu, maj, kujtë. Kontetor të të kërkuam të jam. Tu, alo. O, të vdesum për të o shpiro, po ku i ja, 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 ja. Zoj, gjitha këtë venë më plak. I, po me thëby e kishe gjithë këtë venë. Potë. Ja, edhe këta. Po këta, shëshnia? Jo gjithë. A, po kush? Kush është kjo qënje pashie që më zuhi dritë në horizontit mu? Jo, shosha ime beqare, gjia. A, to këpuz do bënin të dhidhej në va, edhe vetë Chanel i zemë. Ui, se i në zeqëm që ka kërë, po këtë thëbi pogël, kush është më lina? Do, e të me eshme. Po në dhe jë, a, monoplak. E të me eshme. Zonja, po e bezdis një qik. Po e bezdis ka mundet. E pas je në emin Shamet me what the fuck. Jo, Nina, po ti s'pas ke as thëby plak. Ti pas ke qëby. U e super batut. Qëby, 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 qëby. O plak, vje me put vetën faqe plak. Po se put do të më jaj. Po si qik. O, të më ndjeni, zonje. Zonja bu, në fakt. Pa do të thëby? Thëby, plako, do me thëby. Dë gjokë të, se nga që kjo është një mënyrë tjetër komunikimi, ke paratësysh, do me thënë, kërë shkon kësë gara që kërkon qofte, kërkon krapule. Jo, po bëth pule, tani. Ja, fix, e bëth, do thëtë. Ja, pra, plako, të prezentoj me qëbën tatë. Askush gje më sot nuk ishte ankua nga thë qëbë qëimet me shme. Kënjeri nuk mund të i në të njëtën apsime më bëjtin e modus Ludoviko me kështë jam mund zemajt me. Më mungona i më bëjtë me. Qa apsire është të thonë këmër dakë? Hi, ui, me ropë shpje. Ta shi që po të shofë mirë o plak, ne të dy jene pa bashkë në autobuz. Te linja qonër, gjomlik qonër, e vdekme. Unë o kipi ku në një autobus me zonje të shmëndur. E, zonje të shmëndur, ne nuk kemi shtres autobusit. Po, pa, tholi. Lele, e qmen me mund tjemu, po jo më zonjush me pjek. Po, prit një sekund, prit një sekund, pëse qa problemi ka ti bësh në autobus? Ha? Qfar ka? Pastaj, ajo linja ndalon direkte kësa hati, ku është një karos që shetë qofte. O, aty është ajo plaka, nona. E dhe gjomliku linjish. Po, linjish është edhe kombinati shumë i mirë. Ashtë, ua, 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 që muabeti, muabet qofte, që muabet autobuzi, jetë mërë shme o zotë. Ik mi, ik ti, pa bukëse me përdë. Rëzisht e ke që të që sa po the, ti po mbron të qmëndurën se rëzisht. Pa, ti shiko kë këmë mbron njerë. Ua, po këtë pak se një kupton femra. Pa, pa, i kuptoj zemë, që në. Më të vika putën, hajti ikim se nuk i duroj dot. Pa bukë se me pol dhje vetë shpit, se na ikën autobuzi, ikim në vetë. Autobuzi, Lila! Avash, avash, ku është gara ma afert mi? Tete Donalja! Zotëri qytetartë në rumë, sot jena më lëdhë këtu për njarë e shumë të rëndë që ka ndodhë në palatë. Ska bërë aki vre? Shomë. Po si fillimi herë u rime për kamtaren se na në rëndë. Po kusht le me u këzu? Kjo të shmen një këtu nojtë që osë gardian e burgu, që po na të shnerot gjithve si palatë. E di që ka bo? E di në që ka bo? Ska bërë vre temen, he? Kjo e të shmen një, që zdi si e ka emrin me bora pa borë, i ka dalë vakës para, e ne i ka thonë, o kurvë. Ha? Ta. O, nje. O. E vërtet është, loko? E vërtet, Motilko. E vërtet është. Sa herë ti ka thënë kurvë? Diherë, mo më tha. O kurvë, o kurvë. Teme dhe semes, bre. Ashtë. Po si kur t'kishtë të rejën, i di një usi që i venja, bre. Po s'ka faja jo, jo. Po s'ke turbë. Po ti t'i thuash vakos kurdhme. Po këte kemi zonjën e palatit, bre. Po një me këte krenojmin. Po e urtë, po. Po e bukur, po. E në seksi, jo, e te. E në seksi. O, din. Vërime teme në senat, bre. Masu nga të rove seksin ti, bre. Po ti femër e parë që ke parë jetën dende, është lopa, bre. O lene, bre, teme, bre. Nga të ropë, ta lene. Shumë bukur. E. Rëndësi ka që jena gjithë me i menja. Ta shti qarë do bojmë, ha?
Ço do bëjmë? Po visho di gjevre. Po edhe po ta marr i vesh Otirka ai nuk djeshim nga qudhi. Lë njëherë që e ka qambet frikë këtë këtu latore. E ka shumë frikë, më ka filluar e më çohet si trëmbur natën. E vërtet bisha, bisha. No. S'ka faj për jo. S'ka faj, ma faj. Ta mon bishësht. I apë qiku që mbledh vetën e vjen struket pas veje, mo. Va, bishësht, bishë. E përshëndet ta dje, plaqë, më tha. Ma së ullon. Ma kërvare, me! Ha? Kërvare me fruta, pili! Ha, kërvare! Ha, kërvare, me! Ha, kërvare! Ate, jagurti, mo, jagurti! E mo, si, uim. Shka zemra ime vetëmi, më... Zdigjek. Se ka gjithur mi. O, paparune e vishos. O, madhi im. O, zemra. O, që të vdes të vishua për ti. Ka vdeku babaj mi. Sa ka me laki, më më zori. O, më zori, më të marë vese. Ui. Një gjok të tashi, se pra ne e nam laf këtu. E mi. Kjo qelpsina këtu nalt. E. I ka thonë vako si i fjallë shumë të rëndë, më që s'ma dze goja me thonë kurvë. E... Të ka thënë... Po këshu e ka thënë, në fondë drejtë. Të ka thënë ti ajo të ka thënë kurve? Këshu po më tha. O që do njitëm të një ratë në këtë trete, o të abis me këta duar, o të ajo dhe në balkonin për këmoz do të hedhë. O të abis dhe në ishe burgu të hapu. Hapu se jam burjam. Nga dalë bre, nga dalë bre, fisho. Ja jo dhe, po... Po të odhjo. E, me dojë. Po, po me më hodhi, o shërë qëti akudhorem. E, o virë, do bejmë. Shumë bukur, po jeni burra, boni bashkë, e ne hik një të regoja një venin. O e valla, e kom për drejtë dërën, e kom frekë se po e lingëj, se qef shatë e kisha raftë, si që vetën e raftë. Gjori, mo, gjori mua, mo. Shkoj me një të tre atje, ju të dim, jep një zemër mua, se unë e bëjnjë paparune fare mua. A, do, vemi, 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 shumë bukur e ka thonë visho, hikë një marandu këtë punë, unë pëjë gjisi kafe, vako. Qitja, qitja. Se son mirë. Qitja. Son mirë, ti hajë cikletin. A, do, vemi. A? Po, lele, për ku dojë, shpjesh atë. Lele, se... He? Lele, hajë. E, sa nëzitohet ky bre temen e senet. Nga dalë! Nga dalë, e! Nga dalë! Afro! O, tërkit, po, tërkit, se... Sa të dalë, ajo, fëpi hi dhe mund, dhe tërkit, tërkit! O, visho! O, urdro, po! Ajde për temen e senet! Po, tërkit, po, tërkit, se ajo, hi dhe mund, mund si shindjet. O, e? E, bo. Po... Ty të sa kurva për mua! Për leo, hajtë o firit! Hajtë o beu burë, bre! O trokas edhe nuk pjesë fare, nuk pjesë! O trokas! O trokas, më ta mërë mëndja, o trokas! Po bjeri bre tebe në seme se mandzive, bre! Tani, bo? A dem, rrina ka zishtu. Bjeri! Tani? E, tani, tani. Të trokas tani? E, po, e bjeri, bjeri forto! Mos është në gjuma jo edhe zgjona gjumi. A margjeri... Po bjeri pre se mandzive pre teme në senës, e? Ti bje djerë? Djerë. Po di pre di bjeri, e? Di. Ti bje më mi me dorën e majtë... Me qështë dusht të e gjeri, po vetë gjeri, ho? O visho, po bjeri pre teme në bjeri, e? O i ke uo qakë, hofte për kam frikun, thamo? Pa e, e te bjeri. Furt. Jas! Shku i bje tjo? Po, se, mo, si bje tjo? Da, no, se, që loj vetë! A, ma... Fasmo! Fasmo! Far do që i bje derës time? Ca do? Ca do që i bje derës time? Ca do? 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 Ca shtora e to? Sa është ora, mua gjendet në pesës ti, sa është ora, mor qelpsir, mor maskara, mor qelpsir, e mor si bimë të erës time, po! E o që të sa? E mo! Që të sa? Ate! Ate!
Fatim! Ha? Fatim! Unë? E Fernando, e? Unë? Qatë fa, qatë fa? Ha? Jam të shkuve këtë treni, nga të bus, se dhe iki për pushime, gjash, me si. E me të e si, Oti! Oti! I ku bajt e kërë? E hëngri bisha, të thaë që? Unë do të atërgoj në spital! Ti ikë tani! Be për pislik të avesh! Mërë e misha vajon! O ta bëjun, s'keme të avesh! Sa po të avesh? O ta bëjun! Ajdo i mafri ti ajdo! O që aferem! O që do të heqë tani ti! O e zezë ati ku ambitesh, o! O të atërgoj unë! O, bishë! O, dhem, tani o dhem! O, bishë! O, shëpë në bake! O, gjendi! O, pise! A? A, more, pinguin, qa ke ishë për tëtë? A? Si unë grisem i mirje... Dëgjom, erdhe që të sjarohesh për atë kurvën tënde, ha? Po dëgjom, që kemi që kemi me bo dhe me nevra që në mëngjesmi? Po pse e shatë direkt me të parë në kurvë? Po i thuaj di fjallë të tjera për para, pasaj larkë qofë po të zeu thuaj o kurvë. E qartë i themun? O kelbësirë, o shapdhamake, o bish dredhur. Pasaj në fund fare, ngopja. Po jo këshu tani nga. Jo këshu. Mua më pëlqen t'i them kurvë që në fillim. Kishe në një gjëti? Jo, bëjo kurvët, shu si njeri, ha dha ta kesh, mos, ka gjë. Jo, më, jo. Falem dirit. Dhe t'jallë, ha, ha, me, po, si, ore. Ka, ha, ha, ma që bërë, si shkoj? E bëra mut për pula. O? E di si e bëra, po jo. Êshtë bërë të vrasi vete, nuk del më këtu në shetë, nuk del më. Ashtu, ha? Po, po. Pa e ti bëj njerë të shkoj besit e mi u qa bëndi, hajde. E tani? Po tani, të shofu nga që bërë. Shkoj në e jërë të shofim në nga. Hajde, hec, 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 hajde. E të ta ra di herë? Por e pse që ka? Bëj atë që i bërë e që pare, hajde. Tani naj? Tani naj, hajde. Ta shi, ta shofim në nga. Ta shofi Dhe jo... Si sho, hit pra! Të të rokasa ndeja më mirë. Ha, hec! Mos arrosh, atje kam atë termusin akullores. E muar në vesh, bjeri. O, zotë, për shvëto. Bjeri, djeves, haj. Pacë më qafë, jove, unë e raj një jetë, anitë më raj kjo mua. E, po pritë se duhet të ndzirë dora. Ma, më falë më, më falë më, më falë më! E, rani rani më, rani më! E, rani më, rani më! E, ui, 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 ui! Ti më më bujtoni! Ma, për qëka! Ti më më! Ui, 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 ui! Ui, për qëra, pukurane, po, shimë sajë pukurike! Po e kemi nga një bova, mi! Qitë që, qitë që! O, këndoj me bashkë atë pathone që të sotë amërëmë. Pathone që të dërgova. E, o, o, o. Kishte kopsa. E kështu vazhdo një? Ma bjej mikrofon mua, mo, ma silë. O! O, këndoj me bashkë të anina. Pinguin! Me di... Sa po bënd tja që? O, këndoj e randa, mi. E pra, po do këndoj e randa. Haj! Mirë tjetër. Ha? Mirë tjetër. Mirë, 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 vetëm ti bësë të dhe. Haj, haj. Kurve mutit. Dashuria, eh-oh.
Alpazar, përveç të tjerave, në 10 vite është kthyer në një mënyrë një shkollë. Unë nuk dua t'i vendosë të jemi në akademi, po është kthyer në një shkollë. Kanë ardhur, janë rritur, janë formuar, kanë krijuar atë personalitetin e tyre artistik, disa vazhdojnë të glojnë me artin e tyre në Alpazar, në këtë skenë, disa të tjerë kanë zgjedhur që të largohen, se në fund fundit do të kuptuar. Është një dritare e madhe që jep mundësi çdo kujt që ka talentin e vet, ashtu sikurse është dhe një derë e madhe në të cilën secili pasi realizohet, shikon këndvështrimin dhe shtektimet e tjera artistike në televizion apo në skenë edhe kudo, sepse e tham, gjithmonë është një tren e lëvizje me stacione ku hypin, zbresin, zbresin apo hypin. Në këtë rast do të flas për dy binjakët. Sot nuk ka nevojë të flas shumë se kush janë ata, Donaldi dhe Romeo në Alpazar janë brenda nukleus Montana Montella. Ashtu siç kanë ardhur me gjithë atë pasionin dhe dashurinë për humorin, për skenën, i pari ishte Romeo që u lidh me Alpazarin dhe nga salla në mënyrë atë që e quajmë në shkëndijë artistike, unë mendova se mund të dilte një dyshe simpatike me dy vëllezrit. Tani nuk mund të them më se janë dyshe simpatike. Ata kanë gjetur fitorimin e vet dhe Alpazar mbetet ta shtëpi e madhe nga cilë ata kanë dalë dhe me këtë rast i falenderoj edhe për urimet për 10 vjetorin në Alpazar. E di çdo thotë ti jesh minios, i ndjekim dy binjakët në Alpazar. Ua me vdekë që në gjitho, qa bënjë o se në mori malë jo, për sy të balit, o, ku jenë jo, për sy të balit, uoh, uoh, u motra. Po si dele ashtu nga shpia, më vdek shi në gjithë, moj. Apo që nga qunë kjo, ova. Jo, moj, gotë shi nga për sy të bali. Ku vete ashtu nga shpia, moj. E, qa betë shos, a plash keni bërë, o psy të bali, jeni nëzirë, jeni bërë Afrikan të gjithë, o, vla. Qa betë këtu ore, më pëlqen, se kjo do thot që është rritur mirëqënja, vla. Ose keni shi të gjithë fara në plash, se dy mundësi ka, e kuptoni, vla, në apo, jo. Dare, pak, dare. A, gron, vla, ka. Unë presë të mandojnë dashnoreve dhe merë kjo peshkatari, e kuptoni ju apo jo? Me jetë baterin tuq kjo peshkatari, dale përgjigjem. Alo. Ure, vla. O, Montana, ku je? Këtë ure, dashnore, të kam unë të tja përgjigje këshu, ku jam, kus jam, qa të vore? Po, të pjës. Ku je, ku ndodhe, qa për bënd? Në avion jam, vla, në avion. Në avion, po lëmë reacja antimon, vla. O, he. Po je për avionit? Jo, vla, po japë s'ju ardesës. Au. Po, vla, po me një dorë, po nga sa avioni, me një dorë po pi cigare, kam gjen nga dritarja, më vdekshin gjitho. Po, celularin me qëfar e mbana, po? Me kërësiz, po e mbaj, me kërësiz. Për sy të bali, do, me kërësiz, o, vla. E, digjo, iko, vla, ikë se s'kam ofert, ikë se t'marë më vonë, ikë se s'kam ofert, ikë. Po, idiot, po të mora unë telefon, s'më more ti. O? Po miros, do kem bateri pasaj, qa thot laj, njëna këto të dyja, më vdek që në gjithë. Iko e, budala, mere me ty. Iko e. Po gënje. A gënje është, a gënje është. Qa bënë ola? Qa bënë ola? E, po jep avionit, e? Po tani qa thot laj ty, qa thot, po të them prap që po jep avionit, prap zdo në besoj, se e ti mos besu si ti, më vdek që ti do. Për sy të baj, po ti ku jeti, qa bënë bëti? Unë qa them po jep traktori, po zdo në besoj, se e ti si. Po mirë një loj jemi, qa bënë ola? Por si kalove gjatë verës, a? Po se pa në fare, e, në plash gjithë. E, po e qa fëmra ka pas lajot? Jam qaf. Aq fëmra sa ka mund si ka borë qezi shtetit, o, më vdekshin gjitho, aq shumë, më vdekshin gjitho. 620 milioni këta. Po aq, o, nuk e si ka numëruar, e go, aq shumë, e kupto nga me. Shumë fema, e? E, isha me një braziliane. E, jo. Oh! Braziliane? Ti me braziliane? Që ti e, di si be e fëmra për mua, më vdekshin gjitho, o, la, e kupto. E ke lezuar, e shkruet një gjoks. E, tamam, të keqem vlaj. E, di gjondi? Braziliane. E, për zoni, i thash, o, motraj, thash. Me që jemi në plash, tu shtriu gjalp në shesh, i thash. Të dhe bëj një masaj zëmra. Të luar shmënç. Të luar shmënç, o la, shkuma parti aty sa pun, parti shkisht një duart, si lava për një javë duart, më vdekshin një gjithë, a që mirë ishte ajo. E, filova, e ke bashush? Ishte e fëmre a këtu, opa, filova nga supet. O, e gore, e se të kujtoj rini në vla. Qa thua? E, opa, dhe janë a mezi këshu pasaj, o, fërko këtu pasaj, qa mali kenin me malia ju? Trebeshina. Filon dhe trebeshina këtu. Op, nga këmë të tej. E kuptova apo jo, më vdekshin gjithë ola. Për sy të balit. E kuptova apo jo, ola.
Qa ke që qesh, ore? E kupton, baje vetë ngonë se janë gjëra të bukura. Ja, no, e di vllaj. Po dale, se i thash do më kthesh vizitën, do më ndrysë çik i thash, më vdekshin gjithë valla, se ishte bënte masazhe masazhatore valla, kishte gishtë ashtu si Spider-Man, ku bëri masazh. U çao, u shtriva avadan kështu valla jot në shesh, e filloi ajo. Oh. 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 Qa e në këto? Po kanë 2 metra spatula, më vjeshtin gjitho, la për sy të bali, la e filloj këshu nga barku këtej, nga barku. Edhe qo, di gjon, nga barku, kisha ngell të muskut e barku. O, pa këtu, më falke, ke vajt në jenë në Paris. Se vajtë më njërë. Se... Në parë... Qa kjo? Ujë në djesë në madhi, ujë në djesë. Ne du tonë lanë tënë. Montera, Montera, më ka zënë halë i mathë, o Flori. O pëse? Do të më ullë i kohën, më vdekshin gjithore. Qa thua? Do të bëhet bodyguard, gone. Bodyguard. Bodyguard, mire thash. Bodyguard. Bodyguard do bëhet. Më vdekshin, po shikon filma aksion në atë ditë, më vdekshin gjithë, ore. E gjeta një ditë poshtë dollapit në mëngjes, o vllah. Pse? E kishte dollapi? Jo, e po bënte pompa me dollapin idiot, jo. Më vdekshin gjithë, o vllah. I deshi ra dollapi poshtë e me i zuri frymën, o më vdekshin gjithë. Kush do t'i flasim? Po nuk mos i folni emër, vllah. Thuaj, kam nevojë për ndihmë të vizës, si forca speciale ai. Foli. Kam nevojë për ndihmë. Kam nevoj për ndim! Gjo, dale. O, Montella! Ha? Ha? Ha, sa? O, Montella! Urdhro që gjikoni. Ha? Hajde këtu, ka nevoj për ndim që gjikoni, apo aro veti, hajde. Mund të thuash anglisht të lutem, sa ashtu ishte taj filmi. Ha, okej. Qa thot kjo? Të thuaj anglisht të vijë si së murë, të thuaj anglisht të vijë së murë. Help me! Help me! Help me! Po ti bëhe pak me theks anglezo, buritho. Ore, që o banë anglije, thue me theks anglezo, se mëse moqe, moqe e mëndje, me theks anglezo të vi, ha. Oh, help me! Oh, help me! Afro, afro, bravo, shumë mirë. Oh, help me! Afro. Oh, my God! Jo, ti e i sëmur, ti e i sëmur, po ajde, afro. Shko, është sëmur u fare, shko, sëmundje vetëm. Shko, ha. Haj. Dhe është i stërvit, ola, më vdekë që film aksion në atë dit, ola, hë. Shdoj që në regu. Hë. Dhe gjikoni i qabën. Mirë, si e. Uej, idioti. Mirë, qabën. Mirë, si e. E budala. Ti mirë? Dhe gjikoni është mirë, shdoj që në regu. Qare? O, me këflet. Nashpja si janë. Me këflet. Me vetën, flasë. Si jore? Si me vetën. Flet me kufje me vete? Po vete është gjemë me besuar që ta... Ajde ta gjë një vetën unë, ajde një rëtej, ajde, lini mua këto. Lini mua, vajde ako pa fol me vete, më vdekë që në gjithore. Po ku je o lëbote, ku je? Po ku je o king djal, ku je? Qa bën, si t'ka laj, miro? Iq, kam dal me ca dashnore, kam dal me ca dashnore. Po gënje i vetën. Ajde, puq. Sa ishte eritur, më vdekshin gjithë. Ta gjë njërë vetë. Për sytë balit, hë. O, bosi, qa bëna? Po e të plasë me vetën ti me pasaj, thuaj. Kam dalë me një palë dhe me një bodyguard. E thashtë të vërtetë. Ja, shumë mirë bërë, bravo, qëtë, jepja... E, po bodyguard? Po, në manë, qëtë, që ka vandami më shumë se mua? I që olaj, a 5.000 euro në bankë, a zimë shumë, më vdekshin gjithë, o përsytë të balit, vërë. Po me trupin, si me atë trup që kjeti, vetë moshën e goni trëmbo, më vdekshin gjithë, orë. Qa e ke atë trupë, për sytë në balit, orë, e? Je bodyguard, me ndonë se je adapt për atë bodyguard. Na, lere. Me ndonë se je adapt për bodyguard. Po pëse jo? E zëmë se unë do grabis gjagjigoni, i vë kobur e këtu, qa do bështi? Mos e të shikon a i madhja t'je lartë. Do shikon. Qa thua, re? Qa thua i bobek, qa thua? Qa thua të ngërt mordja, qa thua? Që këshu do i mbrosh njerë? E i së mur? Po mire, zëm se unë me goni jemi qift. E di që në betet atri do të bësh femrën gjithmonë. Bë femrën ti, hajde këtu me vlakë. Do të femrën? Femrën, po, ha.
Gjagjigoni ishen ka dashnori Montanës. Qafuare, oj se mund, veqik femrë goni, veqik femrë. Femrën? Ja. Po, pse ka femrë me këtë bark? Po, unë i kam qef qik të majme, olla, ndaj. Daj e ka femrën time, olla. Jo, Montana, unë s'mere me femrë. Nuk mere me femrë. O, që më ule kokën, aj me mua me vla, buta vla djallë. Aj me mua, goni, vazhdojmë ne vla. Aj që ndep. Jo, mua. Lërë të flasim shumë me veten, që të kapi ta mamë se që do bërë. Bëjstë të vitje natë për natë, Gjagjigoni. Shumë mirë, shumë mirë. Me anglishtën si e. Po, mirë. Nice to meet you. Jane. Qërë? Këshu ishte taj filmi. Qërë? Ajdoj, vo bek, ajdoj. Të nderuar spektator që jeni këtu në sallë dhe ju të nderuar telespektator mi mbrëma. Pas një shkëputje relativisht të gjatë ku rishihemi sërish në gjyqë me lirën, më lejoni si fillim të përshëndes të gjithë ata që na përcjellin na ndjekin nga Australia, Amerika, Kanadaja dhe kudo ku e kap Vision Plusi. Sot, si që shikoni, kemi përballë në një çështje familjare të rëndësishme, kemi zotin Nikifor, gruan e vet Lopi dhe motrën Helena. Përballë tyre, një si maçok, me emrin Boço. Tani, se si është puna, çfarë problemi këta kanë, do ta shikojmë. Ju lutem ju tregjë vëmendjen, në komunikimin tuaj do të jeni të edukuar, të ofrojmë qytetari për para telespektatorit, se edhe po nuk u zgjidh halli juaj, nuk i plasi kujt. Atëre, pa humbur kohë, fjala për ju, zoti Nikifor. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zonja Lira. Mirëmbrëma. Si fillim do t'ju uroj për lukun tuaj. Shumë faleminderit. O zot, se e bukur që je. E, si e i pari... O avokate popullit. Faleminderit. O gjyqtare fukaras. Faleminderit. A mund puth i herë se pasaj let vdes. Më puth. O, avashore, avashore. Ua, ua. Si puth njeri u sigur s'ka puthur kur e të mershme. Pa ta të tjerë që do puthin, pa më thithe këshu si ty. Se ti se di, sa dalë emisioni, sa më lëshohen. Aman të puthi qik thot njëri, aman të puthi qik thot tjetri. A këshu, më të kujdesim kur puthni. E të mërshme. Edhe lau. Atere, fjala për ju vazhdoni. Zonja Lira. Po? Këtu për para kemi këtë mutin këtu, që ka qenë shumë i vinkush. Të lutje, pra fyërje. Po ka qenë shoku i vingushtë që mos e bof shpikën e hajrit, që vdekësha të një vetë, më gosë ashtë një! O përësirë vetë, në në nësirë të qërë, që të jetët! U plasi kosherja juve? Me qëtësi, me dashuri ju, ju lutem pa pasione, ju lutem tani, vazhdo. Donja Lira, ky moracaku këtu, dikur ka qenë kuferret qameti. Mua mdoli lotaria për në Amerikë. Motërës time iku në Greqi. Edhe unë duke parë që ishe Moracaki, thashe, rinë në shpintime deri sa të rrugullosh. Ashtë kështu? E, kështu është. O mirë, kur është kështu? O pëse ma vodhe shpimër, kur sa garë? Më dësirë, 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 më fshatart e mutit. Por mu këtu ju sje për të zgjidhur hall, ju e kam gam. Vazhdo. 10 vjet. 10 vjet! Ky njëri e ka kthyer në shpinë time, në biznes! Katin e parë e bëri bank. Katin e dytë e bëri shkollë private. Katin e tretë rroba qepsi. 25.000 euro në muaj ka fituar ky, që mos e hang shkur inshallah. Që vdek, që sot, që vdek, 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 të pa edukat, qaj qytetari jeti, edhe mlidi këto dy macet, njam, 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 njam. Apo doni, ta mbyll gjyqin edhe, të fitoni këta. Turp! Atyre legend, ha. Vazhdo ti.
Boqo, qaj ke ebrin? Të nderuar zonja Lira. Po? Të nderuar të lëshikue. Të pari, më lejoni që të uroj fitoren dhe kualifikimin e kombëtares tonë. Qa kombëtare? Në Francë 2016. Qa kombëtare? Qa kombëtare? Qa kombëtare? Qa kombëtare? Qa kombëtare? Qysha, qysha, po që ke gomarë fare ti, mbajor vetën, budala. Është e vërtet, zonja Lira, shtëpia ishte e këti ish shoku tim këtu, por, e theksoj, por? E kishte pa dokumenta. Pa dokumenta. E kishte pa dokumenta. Po, pa dokumenta. Po, po në rregull, e vërtet kjo? Po, e vërtetësh. Tani, këj moj zonjë... Erdi policia ndërtimore, apo jo? Po. Po? Vjen policia ndërtimore për ta prish. E pagova. Ha? Pastaj, e pagova dhe hipotekova prap. Po? Dhe bëra shpinë në emrin tim. Faleminderit. Po? Kurse ky surrati këtu, moj zonjë... Do me thënë shtëpia me dokumenta është jotja. Po, zotri. Kurse ky surrati këtu për 10 vjet nuk më bëri asnjë telefonat, si jea, ku jea, a je gjallë, a ke vdek, madje, u martua dhe nuk më ftoj asnë dasëm. Po. E vërtet? Po! E po që mundi do pastaj? Po? Tani, zonja Lira, po? Me ligjë, shtëpia është e imja. Ta, po duan kompromis e ta zgjidhim këtë punë, më thonë se çfarë ofrojnë. Në regull, atëre, ju çfarë ofroni? 10.000 euro dhe e mbyllim. 10.000 euro? 10.000 euro. Jap 20.000 euro dhe mbyllim që është e imja. E shikon moj zonja Lira. E shikon moj zonja Lira. Që ky piskurish këtu. Mos e ka. Qetësi këtu. Budalli. Ofertën. Çfarë ofron? Në qoftë se do të marrësh gjysmën e shtëpisë. Motrën! Ti do marrësh motrën time, edhe do japë gjyshtën e shtëpisë. Kush të tha ty që dua unë mo? Pazar do bësh me mua ti turp, vë! Turp! Unë më mirë të mbytem në lumë, se sa të martoj me një hajdut si boco. Avash, o motra, avash, a? Se edhe po të duash ti, nuk dua unë. Nuk e ngustat e mija. A, zonja Lira, kjo nuk është asë bukur? Në fakt, së mund t'jen të gjithë të bukur në një vënd. Pra ndaj po them. Shu që, një qifor, në qëfë se do t'a zidhim këtë punë një herë për gjithmonë, ti të marrësh gjysmën, dhe unë gjysmën... A thuaj! Më jep gruan. Në këtë pjesë të fundit, kam vendosur që të vim tek ato që unë i quaj edhe ndoshta më frekuentet, më të shpejtat, që materialet të cilat nuk të hanë shumë kohë qofë në mizanskenim, apo qofte edhe në konceptim. Këto futen të këto që ndryshe quen monologje, por në këtë rast ndryshe të bësh monolog apo stand-up, i thënë që në lëkur në i personajë, dhe ndryshe është të bësh stand-up duke qenë vetë aktori në i rrethan X, duke vendosur veten si i motivus e tjera. Për shumë, në këtë sezon, këtë loj aksioni e ka kryer me shumë sukses djalosh i talentuar Alex Prodani. Kurse në personajët brënda këti që e monolog, ka qenë një personajë, spiuni, sot që në patronazhist, të gjithë jemi në sy,
brenda asaj që themi Big Brother i madh. Që kam në Shqipëri, se kush e ka syrin, po syri mund të jem unë, syri mund të jesh ti. Patronazhistët treguan me të vërtetë që ne jemi në fokusin e dikujt dhe që di çdo gjë rreth nesh. Çfarë ndodh, kur zgjohesh, çfarë ha, çfarë pi etj etj. Një personazh i tillë është edhe spioni i realizuar nga Marin Glenn Fasli. Erdhi nga hiçi, brenda atij talenti dhe aftësie që kishte dhënë Zoti, u pasurua në konceptin profesional në Alpazar, shkoi dhe në shkollë dhe natyrisht tani ka gjetur shtektimin e vet, gjithsesi personazhe të luajtura bukur dhe duke lënë gjurmë edhe shije. Pas kë numrit të parë të spionit, është edhe një vajzë e cila vjen nga shkollat, po jo nga shkolla e artit, është Arlinda Kovaci nga Gjirokastra me personazhin e Sanos. Dhe ti imagjinosh që Arlinda Kovaci Sano sot është kryetare e zyrës së përmarrimit në qarkut të Gjirokastrës. Dhe është një vajzë po kaq e talentuar. Gjithmonë ka ardhur në Alpazar, nuk është shkëputur asnjëherë, sepse kam thënë Alpazar gjithmonë është dere e madhe e hapur, një dritare për këdo po dhe një dere e madhe e hapur. Hyn, del, del e hyn. E rëndësishme është të hyshe dalësh nga dera Alpazar, jo nga zemra. Se po dole nga zemra, natyrisht është e vështirë të rikthesh sërish. Megjithatë, ju ftoj të shihoni të dy këto personazhe. Mirë mërëma. Shë ngrëst, mira. Bani, mira. Shokjër, shokjër, kështu faqe kuqeni të tërë, u qeshën faqe të të vraqë, bani, shtu, mlidhi që këvefe, mlidhi, ashtu. U që thatë që o njërës, në shtina jam gritë më përgjegjësi. Ne më përpara në thoshën, bilbile e fryrësa. Do me thonë, më përpara në thoshën spion, ose fuksa. Në shtina që kohrat janë modernizuar një qik, në thonë, bilbile fryrësa. U nuk di ti fri mirë bilbiles, po di ti fri më veshtë shtetit, për nënën, për baban, për motrën, vëllan, e më gjëre të tjere të tjere. E në fundë të ditës, lekt më gjept. Pasi, pasi, ja përshemë para në një njave. Futa më burkë servet, në. Pasi, pasi, servet i kishë ujtë keqë, thëtë ju. Vithë elektrikat, pa e vjetë buri botës, elektrikat frape bërna në burkë. Në fund të ditës, vajta më shtëpinë e servetit që të ngushëlloj. Në fund, si qëtash, u mora njëherë me gruën e servetit. Masi u ngushëlloj e mirë me gruën e servetit, u hodhëm njëherë nga fëmijët e ti të vafrit. E në fund më tha, dhe gjë këtu marrë bilush dhe gjë, tha. A i që ma futi mua burin në burk, e hëngrë kanceri. E ku e gjë në gjë ta, i vra, tha që me vete. A i ha kanceri në gri, ka frap, e ka fos fort. Pasi, pasi. Mas një 2-3 ditë më merë në telefon, daj kua. O, një pëqe, o, më mëroj, thash, u që bënë, rëmë pëqe, thash, u që të bëjnë është, në i thash, rinë në jetë fikut. Më the mua dhe gjotha, duat hegin qikë soretin e shtëpis, tha. Po e kam nërtim palej dhe këshu një hajde natën. Në njip që a joti, thash, u si të rego njeri u të hiqë, fare, fare, fare. Një të vajtë atje, një të punuar tërë natën, ja, mu prejnë në rëzë, dinjë, dinjë në lodhja. Në fund, në ora 7 mëngjesit maruan punë. Në 7 maruan punë, në orën 8 mëngjesit, fa droma me njithë policët i qëta atjera vunë. Një rus pikëput shtëpis, tap dhe dakua në burg, hap, tap e bërna dhe unë, para dhe në gjept. Pasi, pasi, në shtina ju vetëm një halë kam që thatë ju. Qështja bëj këti grones, këto që ta më lësë të fotë bërna, se së më rëgaj krimina. Jeta gjau dhe për sot më duket, pa të shumë do të shi, do japë kjo kupon të ati morë. Fukara, fukara, o njëri fukara.
fukara, nderi fukara. Ska mas nalmoj, as baba, i mjeri fukara. Fukara. Fukara, fukara, i mjeri fukara. Fukara, fukara, i mjeri fukara. Ska mas nalmoj, as baba, i mjeri fukara. Ska mas nalmoj, as baba, i mjeri fukara. Më falë, ata mua i kretë se s'kam kusur. Ja, ja, kusurin, kusurin. Nuk e kam. Jerë kuponin të pakëtën. Falem në mështë. Ata në gjëllë i herë, amon. 10.000 lekë. Kuka si Tirona, kuka si Tirona, kuka si Tirona, lave, kuka si Tirona, kuka si Tirona, kuka si Tirona. Kuka si Tirona, lale, kuka si Tirona. Quni vogël, do në voku, do në voku, do në voku. Quni vogël, do në voku, do në voku, do në voku. E ka kështë si pelu. Maje, usta, maje, maje, usta muzikën, maje, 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 maje. I dhe kupon të ati mordja saj fëmën si ku me vrapë. Pa isha të kënu. Nuk i dhe, qënë birë, qënë me isha duke. Lera më natër. Policia të shpejt këtu. Pa isha. Policin të shpejt. Ma ta tre goju ishe si ishe ti. Pa iku, marë. Shpejt këtu. Si shpa problemi ka këtu? Ja, më bilbile. Pa iku, marë, borë, marë. Shë të thaq. Pa iku, marë, borë, isha të ku, marë, borë. Shoku policia më bilbile fyrës. Kjo zotëria këtu nuk e pagoja të famërën qiku me vrapë. Ashtu? Nuk i dhe kupon të ati marë. Ashtu, a? Po, mere vute bërna. Pa ja iku, marë, isha të ku, marë, borë. Bërna. Ashtu. Pasi, pasi. Fukara, fukara. Bukur, bukur. Kam kënajsin e veçant që... Si unë grisë të mogu në mirë? Mirëmi, si unë grisë e ti? Që mirë zeza, mo i zi. Je në vete asë që je në vete njëherë. Që më duhe mua tirana, mo? Së që ndrova atje në Gjirokas, frerda, këtu? Këtu shka ta urë, mo i zi. Pse, mo, qa së të përqenë të tiranti? Që mos të më pëlqej, mo? E da të shpije tezës, në fakt, kota në kohem dhe unë a i zi, se... E da të shpije tezës që thoni ju, më mbajnë ata në pëdhëm të dorës, ja ku më mbajnë. Uj! Shkam se shtë them se më vret a i lartë, mo. Të vret? Më vret? Si së më vret? Po... E vej që thoni juve, i mësova një metoda atire. Tezës? Tezës, më tezës. Metodën e dhambës. Do ti që nga jo dit janë të lumë të ratarin këshu. Qeshin ata, mo. Po pëse qaj bërë e dhambës ti? Pse mos të dini metodën e dhambës ju? Jo nuk e dim të amësojmë dhe këta këtu, he? Po më ga mësoj unë juve. Keni shtita elektrike në lagje? Kemi, unë kam të rruga, shtëpia rruga, ka shtyllat e neonit. Shumë mirë, dritat e shtëpis nuk o t'i ndezësh. Po me qatë qikoj? Me dritat e rrugës, mo. Po me qovë se ato digjen? Me qovë të se digjen? Po. Unë e di se qëbim në Gjirokastra, mo? Ne bëjmë çudira, mo çem ne, ashtu njerëz do si do jemi ne? Ne bëjmë çudira. Se ne vetëm pastaj fare njerëz harxojn ato po. Una digjen? I lëshojmë një sjarri që atyre të bashkisë e vin fot në vend ata i ndrojnë. Ndrojnë llambën e rrugës, a? Të rrugës e na rruga shojmë. Ka dhëmit. Po po. Ua, po këtu në Tiranë vetëm kaq që janë rregull mësove këtë po. Shumë mirë të kanë pritur këta njerëzit e afërt e këta. Shumë mirë më kanë pritur. Kam se ç'të them se më vret zoti të thash. Më the. Po? Biles kemi një kushuri nga ne babit ne. E është biznesmen ai, në vruzë ka emë. Moj sa në, tha, do të tëftoj, tha, për darkë, tha, që të vemi në lokal. Uaj. Shtë të themoj si, shtë të modoj isë moj qosur,
Kaq më kaq java ku kërdo ku në sirit. Shkia sit më të kotuqet, më gëllë në sit këshu. Po ku, ju vajti hypen makin? Hipa një makin me pes idha që. Pes idha? Me pes idha, më pes idha. Idha. Aha. Idha. Ha? Vajtëm një restorant, ne? Aha. Shikojon. Dhamba dinjaja atje. Shvoni moj, tha, shkjeni në Terezi. Wow. Qanë të këto dhamba, moj, tha. Nuk i thërë ti fiknin? Fikin i moj, tha, shkje dhamba, ja thoni, tha, shna verbu atë sit. Ha? Po? Edhe sepse ja bëri, bëri, sepse ja bëri njëri në atak shu. So këtë qërmir i shkret. So këtë qërmir. Ullëm në tavolin e vjen kamarjeri, më sodhja të dhe mu atë blokun e gjedhve. Librin. Ha? E më ashtu është dhe ti. Ha? Shikoj unë pajdhaqe, po u desë për pajdhaqe mu. Ha? Shikoj në anë e djatë unë, 12.000 lekë, ue, e bedha mu. Wow. 12.000 lekë... Shko pi ke zezë mu. Por me 12.000 lekë bëjtë qudira mu. Qa bënë maj me 12.000 lekë? Plot gjera mu. Ha? Edhe... Po pëse s'pe për në një tjetër, e li e pajdhaqen? Pash mu, ta në i koj që vetha, shse vdi që ato më pjerë mdhaja. Ha? E hapun shikoj, 10.000 lek, ue, e mbi da prap, mo. Një koqe vetë 10.000 lek? 10.000 lek, mo. Po e ti një se të vimre 10.000 lek, apo së di. Qa bën, mo, ja marë? Po, më bëjtë qëtira me 10.000 lek, mo. Po që bën? Unë marë 4 pula për 10 vjetë, më bëshët, kote ciklot e vezë. Mire ke. Po mire. Porositët. Filoj gjatë që në vruzit të porosistët. Ha? 4 kile pa i dhaqje, tha. Sa? 4 kile. Ue, zezë, asa nota, që ja këtë me 10.000 lek pa i dhaqje, mo. Aha. E vazhdoja i palatit të skuqura, e pilafe, qofte zgare, shishe vere, qita të gjëra. Mos ka dasëm të ashe unë s'ti gjë. Ku shëti a i këto i thash, kur dovi njeri tjetër, jo tha ne o di jam, tha. Jere Terezia, si në Terezia i vrari, thash. Po ne këto në gjëru ka se si jam për 20 vjetë. Ui. Shëtira, mos. Eri porosia. Erdi porosia, sodhja një pjatan s'plot me mish, e mbush të avullin me mish. Rion, shkua mishin këshu. S'kisha parë në një njëtën ti me aqë mishun, mo. Kur të gjoj një zëun. Wasano! Kush ishte? Ishte që aqin o vruzi, mo. Shkërkonte? S'më shikonte aji, mo. Këtu jam, mo, këtu i thash. Se më vinte mishi deri këtu, mua. Ne tha mos umbe mu i vaj, tha thash mos të nëmbe u njeri gjakundi. Po ju a i zi, thash unë se unë një papes jam këshu. Po. Po hadhe në një qik pilafi, në një qik gjëra, po, tha. Po pilafi aty? Ishte pilafi këshu prap, më ungrita, më foli prap mu a i. Ua sa no, tha. Bi pilafi. Ua sa no. I pak shumë prap, këtu jam, këtu i thash unë se së të gjoj në anëna pilafi, së të gjoj a i zi, tha. Ai shumë ungrëm sa thua ti u çtepën fare, u çtepën. Kisha ngrën ku jetun as të dasë na kështu se ku edhin dasë tani gjiro kastër kështu, ku i mbushi. Jo, s'bëhet fjalë. Po? Po pastaj. U çtepën ti von vere, ç'do të them unë? Ui. Do ti. Erdhi kamarieri, sodhi atë faturën. E mori gjatë gjithë, sa do paguante? Ajo të paguante, pse unë do paguaja faturën, jo. Jam të reziti. Ha? O sa no, tha, po s'fakroj, tha, se kam arruar stizat në shpi. Shikoj një qikti, tha. E hapa, unë, e mbidha. E hapa, e mbidha. E hapa prap, e mbidha. O pse, moj? 89.000 lekë, më rëta mdhaja. Shkua. Më kaloj gjua poshtë, mo. Shtë më bërin ata, njëri më bate në atë zerë ku këte, njëri më jetë e ujë në fitirë, me zi më nëzorën gjuhën, mo. Shtua, be, kaloj gjua poshtë? Më kaloj gjua poshtë me zi më nëzorën. Sa u përmënda një qikë është unë për të hapasit, shikoj unë gruane gjaxin o vruzit, të tafaron. Më bëndë e era jo me fatur këshu. Më vinte o fatura mua herë 89, herë 98. Po e dini unë se shvime 89.000 lek apo sërbi. Qa bënë më jama? Po më bëjtë qudira, mo. Ha? Pagua 20 vjetë kursin edhe 70.000 lek dhe një makim fringo të reblej. Sa, sua, moj. Dhe jemi në fundin e kësa imbrëmje, në fund të këti mozaiku humori që preferova të zgjidhja në këtë javë, ndoshta edhe në mënyrë të shpejtë dhe pa qëmtuar thellë, besoj javës tjetër ndoshta do kalojmë në një kohë tjetër, pak më përpara, gjithsesi me gjëra speciale edhe të bukura, dhe e veçanta është që
këtë buqet humori ne gjithmonë kemi dashur ta pasurojmë me atë që quhet ndryshe muzika, kënga, sepse do apo nuk do e jep e zbukuron shohën, me gjitha prodhon dhe adrenalin. Gjithë njerëzit kanë nevojë për muzikë, për ritëm, në fund fundit është pjesë e relaksit, e kënaqësisë dhe njëkohësisht e qetësisë. Unë preferova që në këtë javë të kishim dy këngëtar. Eranda Libova, e cila del te pallati 676 dhe Klajdi Haruni. Besoj se kënga dhe muzika korçare jo thjesht tek unë, por tek të gjithë ka një shije të veçantë dhe sundojnë jetën tona, festat tona, dhe si e tillë le të mbytet në një feste, por të mos harojmë që është hera e parë në këtë show ku ne kemi nxjerr siglin e re muzikore ose më saktë hymnin e ri të mbylljes. Të punuar me shumë pasion dhe dashuri nga mjeshtri Klodian Qartoku, njëkohësisht edhe nga shefi i bandës muzikore Alban Tahira, të cilat gjej momenti sërish pas kaq kohësh, t'i falenderoj sepse është kthyer në një element shumë të fuqishëm tek publiku. Në përgjithësi thuan çka ka në një tren në çdo vit, por jo vetëm mos na lëvizni, mos e luani atë hapjen e mbylljen e show. Dhe le ta shohim si një kënaqësi, duke i uruar një fundjavë të bukur. Takojmë sërish në mozaik me humor në vite, në atë pazar të shtunën tjetër. Nga unë Agroni, natë e mirë. Në vjetora unë jam ullu dhe bo pia vetëm. Si të bukur moj që s'më lanë të shqetën dhe pjetër unë jam ullu dhe po pijë petër për ata ty si të bukur moj që s'më lanë të shqetën. Vetëm shajnje, sranonje të sheshje, por të risje si e marë moj, hajde, hajde. Se ti, vetëm shajnje, sranonje të sheshje, por të risje si e marë moj, hajde, hajde. Oba! Shurova sy të bukur, sy të tjallë dhe sisë, se marove më shkatrova moj, ma more rinina. As një herë s'kisha menduar, se ti do një tjetër, parove më shkatrova moj, ma more ti jetër. Se ti vetëm shajnë, sranonje të sheshje, por të risje si e marë moj, hajde, hajde. Se ti vetëm shajnë, sranonje sheshje, por të risje si e marë moj, hajde, hajde.
do ta mësoj edhe cyra kina. Se kur jam i piro moj lule, sa gjithdo shtukina. Se do ta mësoj dhe i sot të rëndes. Se kur jam i piro moj lule, si të busë shre. Sa të deshte moj lalkace, që gishë ndjerë moj beshtekce. Shka këtare më jeti, për të mërë më që profi. Shka të deshte moj lalkace, që gishë ndjerë moj beshtekce. Shka këtare më jeti, për të mërë më që profi. Ajde! Hej, hej! Do ta mësoj edhe ty konjaku. Se kur jam i piro moj lule, sa gjendo së kakon. Do ta mësoj dhe i sa të vej. Se kur jam i piro moj lule, si së busë shesh. Sa të deshte moj lanka ty, që gjesh më njerë moj veshte këty. Shka këtare më jeti, për të miro më shëpopi. Sa të deshte moj lanka ty, që gjesh më njerë moj veshte këty. Shka këtare më jeti, për të miro më shëpopi.